Kryebashkiaku në detyrë i Himarës Jorgo Gorë është arrestuar me urdhër të SPAK. Raportohet se në pranga kanë përfunduar edhe 4 persona të tjerë. Lajmin e ka bërë me dije kreu i grupit parlamentar të PD, Gazmend Bardhi, ai e cileson arrestimin e Gorës si një lajm të mirë që duhet të shoqërohet me arrestime të tjera. Arrestimi i Jorgo Gorës është një lajm i mirë që duhet të shoqërohet me arrestime edhe të bashkëpunëtorëve të Edi Ramës që në shkelje të ligjit kanë përfituar prej tij statusin e investitorëve strategjik. Kryeministri duhet me urgjencë të urdhërojë shkarkimin e tij nga detyra, shkruan Bardhi në rrjetet sociale. Kujtojmë se Jorgo Gorë është kryetar në detyri i kësaj bashkie, pasi Fredi Beleri ndodhet në Burg, pasi u arrestua në akuzën për shitblerje votash në zgjedhjet e 14 majit. Ndaj Gorës janë bërë dy kallëzime penale, njëra prej të cilave nga Fredi Beleri, kryebashkiak i zgjedhur i Himarës i cili ndodhet në Burg. Beleri i referohet auditimit të KLSH në bashkinë e Himarës për vitet 2019-2021, ku sipas tij ka gjetur shkelje të ligjeve të procedurat e tenderimeve publike, mosmbledhjes të ardhurave, mos pasqyrimit të drejtë të ardhurave dhe debive në buxhetin e bashkisë dhe në dhënien e lejeve të ndërtimit në kundërshtim me ligjin. Së fundmi, vizitat e tij në SPAK kanë qenë të shpeshta. Jorgo Gorë u paraqit sot në prokurorinë e posaçme ku u mor në pyetje. Ndërkohë një javë më parë kryebashkiaku në detyrë i Himarës u mor në pyetje për 3 orë nga SPAK. Kujtojmë që më herët është zbardhur edhe padia që Fredi Beleri ka bërë për Jorgo Gorën, ish-ministren Gjaçka dhe bashkëshortin e saj për shfrytëzim toke në mënyrë të paligjshme. Ndaj Jorgo Gorës ka dy gjetje. Kryesori është ajo e raportit zyrtar të kontrollit të lartë të shtetit, i cili ka evidentuar disa dyshime në lidhje me shkeljen e barazisë në tender, por edhe me investime të caktuara në qytetin e Himarës gjatë kohës kur Gorë mbante postin dhe mandatin e tretë të kryebashkiakut të Himarës.